Rudina Dembacaj burg. Burg. Po. Burg. Pse Rudina Krimine le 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 Lidhur me krimine. botën e krimit. Pse? Po në fakt eh, unë e kam bërë dënimin tim, se e meritova, e kryta vetë. Po, Po, ke nuk kryer ka- si nuk- zonjë, Nuk ke ke hyrë në thënë. burg apo jo? Jo, në Po pra, ke burg bërë shërbim Në prove. burg, jo. kam bërë shërbim prove sepse ë bëra një kështu, një firmë, mora vajzën time jashtë shtetit për pushime, Me firmën tënde. po. Jo, m- gjeta një manovër kështu, gjeta një. Po si shumë po pyet ti. Kot për një E shoqe zgjidha. dhe unë. Kujdes se studion juridik kjo. Po në fakt, në fakt, në fakt e meritova, e kisha hak, nuk është se nuk e prisja. Okej. Unë e Tani, duke prisja. qenë se shqiptarët e lidhin me burgun, kërkimi tjetër është Rudina Dembacaj dhe ish bashkëshorti. Vdesin shqiptarët për Po, patjetër. Duan të dinë për këtë marrëdhënie kaq shumë dhe u lumtojnë si është situata mes teje dhe ti tani. Pra, keni arritur në një Tani konsensus? Unë jam Artemisa dhe ju ftoj të shkoni në YouTube Andale AL për të parë episodin e plotë të WTF Show.